Vllaznisë, por Zergjuri nuk është ndoshta i kënaqur ashtu siç duhet. Po nuk më pëlqej aktivitet, nuk më pëlqej disa ndeshje. U bën disa pesë njëri, por ne ishim kampion, pa diskutuar. Faleminderit çunat. Ky kampion ka qenë shumë i vështirë për ne, ju kam thënë edhe që kena pas shumë mungesa, por të që me këtë që morëm në nacional nëse e morë, faleminderit ju, faleminderit çunave, edhe para Vllaznia. Hera parë që ndodh se titulli kampion u vendosur nga vendet e treta, duke se një risi për boksin shqiptar. E kena menu edhe për këta kena punu. Edhe të vendi dytë, e kena pa lafë në llogarit e kena bërë. Skemat e Zergjonit duket që vazhdojnë të jenë të suksesshme. Pa tjetër, gjithmonë, dhe tjetër. Kur i kanë dalë skemat kësaj radhë, këtë kampionat të në Vlorë, që u qure u banë shumë përshësia e punën shumë puna, Vllaznisë, por në fund Zoti i madh, skemat tona, edhe djersa e përshjere. Do të vazhdojë Vllaznia të jetë kampione? Kampionati më i vështirë në histori, ku ka kënë për Vllazninë. Me gjitha ka mungesat që na pas në rasi herë. Tash në s'ka, do të mendojmë për gjëra tjera, dhe faleminderit. 27-i u festua. 28-i vitin e ardhshëm? Në mendojmë të i 30, unë mendoj për 30, të 28 po, unë mendoj të me fitu për 30, dhe mos me bë bum të madhe.